Toleranța ndërfetare në rajonin e Pologut është në nivel më të mirë për dallim nga rajonet e tjera në Maqedoninë e Veriut. Ky është konstatimi sektorit civil që është marrë me hulumtimin e tolerancës ndërfetare dhe rezultatet nga ky hulumtim janë publikuar sot nga ana e shoqatës CED në praninë dhe të përfaqësuesve ndërkombëtar dhe atyre të pushtetit lokal. Pasi NDA si organizat punon në tërë Ballkanin perëndimor, mund themi se si shtet dhe si rajon jemi, mendoj, ekziston një tolerancë lartë ndërfetare tek populata jon dhe duam këtë shembull pozitiv të cilën e kemi këtu ta shpërndajmë jo vetëm në Maqedoni, mirë po edhe në shtetet tjera ku pra si pjesa e Bosnjës, Malezi, Shqipëri e kështu me radhë, ku po ashtu edhe atje ekziston, mirë po kjo tolerancë ndërfetare të cilën ne hasëm përmes këtij procesi, këtij projekti, duam që ta ngrisim në nivel më të lartë dhe të jetë si një shembull dhe një model bashkëpunimi edhe më i gjerë në Ballkan. Vetë ekzistenca objekteve të kultit, xhamive, kishave e manastireve simbolizon të kaluarën e popullit shqiptar. Bashkëtesa në harmoni e besimeve fetare në trojet shqiptare përgjatë historisë deri më sot është shembull dhe dhurata më e mirë, tha kryetari i Këshillit të Komunës së Tetovës, Besar Durmishi. Në qytetin e Tetovës dhe në Pollok, toleranca ndërfetare ndër etnike është në nivelin e saj të duhur. Ne kemi një kish në një vend banim ku është për rreth gjithë shqiptar, ndërsa nuk ka asnjë vizitues, por ai objekt apo ajo kish nuk është prekur për sa vite me radhë. Unë propozova tek përfaqësuesit e NDA-s që këtë fenomen apo këtë dukuri apo këto iniciativa të vazhdojnë edhe në qytetin e manastirit dhe të Velesit, pasi që atje kemi domethënë shqiptar apo kemi musliman që janë në pakic dhe janë të diskriminuar dhe nuk janë banorët apo institucionet aty vendi nuk janë tolerante dhe nuk arrin që atë komunitet të ja plotësojnë të gjitha të drejtat apo të gjitha nevojat e tyre që të ndjenë ashtu siç ata duan të jenë. Për kreun e Kostivarit, Arben Taravari, tashmë është dëshmuar se në rajonin e Pologut ekziston një harmoni dhe tolerancë ndërfetare. Mendoj se Pologu është region i cili reflekton më pozitivisht se çdo rajon tjetër në Maqedoni, dhe mendoj se komunat e Pologut duhet të miren si rol model në përgjithësi në shtet. Besoj se si kur që sillemi këtu, njëri me tjetrin, mirë është të sillen edhe në rajonet tjera në Maqedoni, dhe besoj se kjo do jetë tendenca. Djemtë e ri të Tetovës kanë bënë një ulumtim fantastik që me të vërtetë më ka pëlqyer dhe duhet na shërbeje si ulëtër fryes të gjithëve, por shumë krenar me rezultatet e këtij ulumtimi, se vërtet s'ka paradykime ndërmjet personave të cilët takojnë feve të ndryshme në rajonin e Pologut, ose ka dallim të vogël, s'ka paradykime të mëdha, bashkëjetohet mirë, dhe kjo është porosia kryesore që unë e pranova si kryetar komune. I pranishëm në këtë prezantim ishte drejtori i NDI së zyrës së Maqedonisë së Veriut, Robert Scott. Gjatë aktiviteteve të sotme përmbyllëse, është prezantuar dhe dokumentari për festat fetare që shënohet nga dy komunitetet më të mëdha në këtë rajon, ai Maqedonas dhe Shqiptarë.